Një burr nga Kalifornia me gjuhën trapik 97 inç që i udha rekordi Guinness, tha se ka gjetur një mënyrë të pazakont për të vënë në punë muskujt e tij unik të pikturoj. Nick Stoberl, i cili u vlerësua me rekordin botror si burri me gjuhën më të gjatë në vitin 2012, ju ma gjua nga majat e dhëmbët, tregoi aftësitë e tij të pazakonta në pikturë gjatë një emisioni. Nick i u tregoi moderatorëve se si e mbështjell gjuhën e tij me mbështjellës plastik, përpara se ta zhytë në bojë dhe ta përdor për të vizatuar në një kanavac. Burri thot se ju është dhëm pseudonimi Picasso për metodën e tij të pazakontë të pikturës. Ai tha se pikturat e tij janë shitur deri në $1200.